Jakby më ardhë keni disa orë në spak, çfarë u pyetën? Çfarë? Po, si rrova për prodhim, jam Maja Monika, se ju prandaj keni ardhur këtu. Jam krenar për vajzën që kam, edhe se më hoj, edhe sikur par lesësi, e di pse është kjo punë gjithë, që kur fillojt meret me djekësat ajo, unë të fillon duke më bo, pasaj vetëm një lutje do të bëhesh e gazetarve, kam shumë respekt. Më shkroni çfarë u thonë njerëzit që blehen, ose që bëjnë luft politike, verifikoni gjërat dhe pasa unë i serova gjithë gjërat e mira këtu. U dhe? Po që e blesh shpis me, unë si shapa shpi, unë kam punu gjithë jetët. Dhe atë që alime për pronat? Po për pronën ti me me. Në lidhje me çfarë? Me çfarë me shpinë që kam. Unë s'kam qenë pa punë, se mund kishin nxjerr këto me një pension 160,000, pas kom blesh shtëpi. Zonja ka kryer kontrollin spak në banesën tuaj. A të kanë sekuestruar celularin? Është sekuestruar celularin në banesën tuaj. Po mirë, çfarë ka celular? Ka ne gjë të veçantë? As kam më qen, as kam bë tendera, as kam bë djeksa, as kam 5D, as 7D. Po vajzat e zonjës Monika janë pyetur ditën e sotme? Jo, asnjë. Dhe s'kam se të pyetem sepse ato i kanë mbuluar. Un kam pallatin që jam bë. Si i ke mbuluar? Me shpenzimet e mia që kam pallatin, këto toka që më ka lënë burri që kemi punuar bashkë. Po ju kujtoni? Domethënë janë pasuria juaj që keni ndihmuar edhe vajzën, keni ndihmuar. Po normal, pse për fëmijët i kam, pse për kë kam lekët? Për kë kam? Ja shkoni shihni, keni gjitha me bankë. Çdo gjë është me bankë. Derdhi edhe dalje me bankë. Për sa orë ishin në spak zonja Fatmira? Po s'ka rëndsi, unë i thash vetë atij që të mbaroj. Okej. Faleminderit.